Korrupsioni pengon zhvillimin ekonomik, minon demokracinë dhe forcon kriminelët, ka paralajmëruar Shqipërinë ambasadore amerikane në Tiranë Yuri Kim. Në një editorial për rëndësine luftës kundër korrupsionit, diplomatja e lartë ka shpjeguar pse Shtetet e Bashkuara kanë vendosur luftën anti-korrupsion si interes thelbësor të sigurisë kombëtare. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të intensifikojnë përpjekjet për të përballur me korrupsionin e për të kërkuar llogari aktorëve të korruptuar. Pse? Sepse ne duam të shohim Shqipërinë mike dhe aleate në NATO të rritet më e fortë dhe më e pasur. Korrupsioni përbën një cënueshmëri të sigurisë kombëtare, kufizon dhe shtrembëron investimet, si dhe minon demokracinë. Ambasadorja ka risjell në vëmendje se Shtetet e Bashkuara kanë ndihmuar luftën kundër korrupsionit, duke nisur nga financimi i reformës në drejtësi. Përdorim shpallet non-grata dhe sanksionin ndaj aktorëve të korruptuar, do të vazhdojmë ta bëjmë këtë. Për shembull, Presidenti Biden në shkroi në qershorin e 2021-shit një urdhër ekzekutiv të ri, i cili përqendrohet te krijimi i kostove për ata që përfshihen në veprimtari që minojnë institucionet demokratike dhe destabilizojnë Ballkanin Perëndimor, përfshirë Shqipërinë. Në këtë editorial, ambasadorja Kim ka përcjellë një mesazh edhe për institucionet e ngritura pas reformës në drejtësi. I nxisim institucionet e drejtësisë të Shqipërisë që të bashkohen me ne për ta ngritur antikorrupsionin si çështje qendrore, për ta bërë të qartë se të gjithë janë të barabartë para ligjit, që askush nuk është mbi ligjin, që ditët e pandëshkueshmërisë po i afrohen fundit. Shtetet e Bashkuara janë mbështetësit më të fortë të reformës në drejtësi prej vitit 2015, kur nisi puna për hartimin e një kuadri të ri ligjor e në çdo hap të zbatimit të saj.